Pas zërit e Amerikës, edhe BBC Media Kombëtare Britanisë së Madhe I ka kushtuar një hapësirë të rëndësishme financimit rus për lobimin e Partisë Demokratike në vitin 2017 në SBA. Rusia ka shpenzuar fshehurazi më shumë se 300 milion dollar që nga viti 2014 për të ndikuar tek politikanët në më shumë se 24 vende, sipas pretendimeve të ngritur nga SBA, transmeton BBC. Në artikull theksohet se bëhet fjalë për një shifër prej 500 mijë dollarësh që është kaluar Partisë Demokratike në vitin 2017. Në atë kohë Selia Blu drejtohej nga Lulzim Basha, I cili është akuzuar shumë herë publikisht për dosjen Muzin. Gjithçka erdhi pasi firma lobuese amerikane Muzin Capital Partners kishte deklaruar në vitin 2018 në Departamentin Amerikan të Drejtësisë se ajo kishte marrë gjithsej tre pagesa në një shumë prej 675 mijë dollarësh. Për punën e saj në favor të Partisë Demokratike në vitin 2017. Departamenti I Shtetit bazohet në një vlerësim të deklasifikuar të inteligjencës amerikane të publikuar të martën vonë. Në shkrim BBC ka theksuar një zyrtar të lartë nga administrata e presidentit Joe Biden, I cili ka thënë se është vetëm aja e Esbergut. Pas publikimit të lajmit, zëdhënësi I Departamentit të Shtetit Ned Price e quajti financimin e dyshuar të fshehtë të Rusisë një sulm ndaj sovranitetit.